acest modest în ambasada është stop terrorit Macedonas, ndaj shqiptarve autokton. Por do t'i lutesha, që parë se të ndojmë himnin ton kombëtar, dhe të përëndojmë e fjallin dyrëse më tej, të ndajmë një minut heshtje në ndërim të dëshmorëve të Kumanovës, në ndërim të herojve ton të liris. Të këndojmë të gjithë së bashku himnin e flamurit më të bukur në botë, himnin e flamurit ton kombëtar Kuqezi. Ju që duani bashkimin për to, ju që frymoni, nëse doni edhe vetëm kontarin, ju që duani Shqipërinë, ju të dashur familjar, të respektuara nëna dhe baballor, të trinjave të Kumanovës, të djemve Hru, të cilët u frijuan atë më të shtrejtën, frijuan jetën dhe uritën atë tokë shqiptare me gjakun e tyre të njohur. Sot, jemi të buar këtu, të shprehim revoltën tonë kundër qeverisë fashiste të grujërshme, e cila sot po vron, po masakron dhe po burgos shqiptarët, vetëm sa po kërkojnë liri, drejtësi, vetëndosje dhe bashkim kombëtar. Shqiptarët sot po përjetojnë njërin nga katra hurat më të mëdha të historisë tonë kombëtare shqiptare. Duhet bërë me dije faktorit ndërkombëtar, se pas masakrës së Kumanovës, se çdo bashkëqeverisje në qeverinë fashiste të kryefashisti Gruevski dhe të ndihmaqarëve të ti Shqipërca në këtë qeveri. Për ne shqiptarët, sot është e papranueshme. Sot shqiptarët atje nuk guxojnë të pranojnë zgjidhjet që ju ofrojnë fashistët e Gruevskit, pa e siguruar të drejtën e vetëvendosjes deri në shkputje. E drejtë kjo që duhet të garantohet nga Brukseli, Washingtoni dhe New Yorku, por edhe nga miqet tonë amerikanë dhe europianë. Nuk mund ta quajmë demokraci kur shqiptarët investojnë gjak.
të e trahtarët si forca, bashkë të qeverisin me antishqiptarët dhe me kriminelët të gjitha ngjyrave. Sot jemi të vdekur në të gjallë, ndërsa trimat e komanoves janë të gjallë në zemrat tona. Neve jemi të varrosur në rësiren e jetës, kurse begu më shokë janë të gjallë dhe për herë do të jenë në mendje të zemrat tona. Ato, sot kanë marrë bekimin e shqiptarizmit. Do të kalojnë vite e vite, shekuj e shekuj dhe kujtimet për ta do të mbetet i freskët me zemrën e çdo shqiptari, i ri apo i vjetër, e re apo e vjetër, fëmijë apo i moshuar. Ata sot kanë shënuar një faqe të re në historinë tonë kombëtare. Breza që do të vinë do t'i mbajnë në zemër dhe do t'i bëjnë flamuj në valim të përhershëm në për rrugët të sheshit tona të lirisë, në për rrugët të sheshit të Shqipërisë etike. Liria ndërtohet me jetra trime, të trimbresha, ndërtohet me gjak, ndërtohet me dëshmor të lirisë. Ata janë nderi dhe kranjaria e kombit. Sot dëshmorët e kumanovës u radhitin në emin herojnë të lirisë, herojnë të shqiptarizmet. Ata sot me gjakun e tyre shkruan faqet me të ndriturat e historisë, germat e se cilës kanë ngjyrën e pashlyer të gjakut të tyre. Të nderuar bashkë adhëtarë, me lejoni që në fund të kësoj fjale që pata nderi dhe rost krenarin të mbaj para jush sot që në emrin tuaj me një respekt të veçantë, me një dhemje të përbashkët, me një bërës nda juve të shprehim gushlimet tona më të sinqerta me një zemër të plagosur. Gushlime juve familjar të djemve të herot të kombit dhe të shqiptarizmës, gushlime bashkëtëtarve të tyre, gushlime juve shok, miq, dhe mbar kombi shqiptar, kuto që jetoni në troje tona autoktone, si dhe në mërgatër. Organizimit të kësaj proteste i është bashkuar që në fillimet e saj edhe Laudibi, i cili në emër të të rinjve kërkon të shprehim ndinjakën për ngjarjet, terrorin dhe masakrën maqedonase në Kumanov. Pra fjalën i ja kalojmë Laudibi. Për lasë një shqiptar, ju përshëndes nga zemra ime. Unë do të abashoj fjallimit të e më quenë Gjermane. Dhe të nëjtë më cintë maj, letës mërënat e kumanova gësha, dhe ajndut ke planta, macedonisha tre anë shëtë a fjallbanishe civil për fejtë të rëmë. Unë në një bërëve të rejfulirën unë fërë të banë, vingë dhe manë, anë ganë të sotë, vë naturisht në Albanën imë, unë begann me të terrorisirën unë vertreibën gëngë das albanishe fejtë. Bilanz. 10 Tote auf albanischer Seite, einige hunderte Bürger waren gezwungen, ihre Heimat zu verlassen und 66 total zerstörte Häuser. 10 albanische Kämpfer, die ihr Land gegen den slawisch-mazedonischen Besatzer mit ihrem Leben verteidigt haben. Heute sind sie Helden. Aber jetzt kommt das wahre Gesicht Mazedoniens. Einige von diesen gefallenen Helden sind nicht an der Front gestorben, sondern nachdem sie sich ergeben haben, gefoltert bis zum Tod, und das in mazedonischen Polizei- und Militärstationen. Und das ist ein Verbrechen, das die Menschenrechte verstößt. Jetzt ist meine Frage an euch, welcher demokratischer Staat darf Gefesselte und Verhaftete exekutieren? Diese Massaker an den Albanern passieren auch im Namen der EU. Ihr seid der Grund, dass wir seit 1912 in 5 verschiedene Staaten leben. Millionen Albaner wurden ermordet, vertrieben, diskriminiert und assimiliert. Aber ihr mit eurer Arroganz berichtet sogar heute noch in euren Nachrichtensendern die pro-serbische Propaganda, die der Propaganda von Josef Goebbels ähnelt. Man muss wissen, dass es kein Terroranschlag seitens der Albaner war, sondern ein Verteidigungskampf gegen den faschistischen mazedonischen Besatzer. Ich fordere sofort eine internationale
Untersuchung gegen die mazedonischen Massaker an die albanischen Verhafteten an. Die kriminelle Bande von Kruevski muss gestürzt und verhaftet werden. Pasai Fjolena Jakaloik Zim Osmonit. Nepei Organisator werde Repubitage der Herrschung des Schächtes Kontare. Të ndëruar vëllezër dhe motra, familjarë të dëshmorëve, invalidë dhe pjesëtarë të luftrave shërimtare, veprimtarë të çështjes kombëtare, të ndëruar zonja dhe zotrin, jemi mbledhur sot këtu që të protestojmë në mënyrë më të qëndrueruar për padrejtësitë e bëra në shekuj ndaj kombit shqiptar, e posaçërisht ndaj terrorit të egër Slavo Maqedonas ndaj popullatës shqiptare autotone në trojët e veta etnike, si në Kumanov, Shkup, Tetov, Gostivar dhe gjithë andej trojëve tona. Rasti i fundit në Kumanov, gjithë në pah, pa drejtësit shekullore të bërë ndaj shqiptarve. Që deri me tani kanë sjell vetëm dhunë, vrasje, shpërngulje, proceset të montuara, si dhe mohim këtë drejtave themelorëve të shqiptarve. Shkupi ishte qyteti më i madh i banuar me shqiptarë. Manastiri ishte vendi ku mbajt Kongresi i Alfabetit Shqip. Ori, Struga, Umanova, Tetova, Prelepi, Gostivari, Dibra, Kërçova, me fratrat përreth ishin dhe janë shqiptarë. Armiç, Slavo Maqedonas, përdorën metodat më të egra barbare që shqiptarët t'i asimilojnë e t'i shprëngullin nga trojet e tyre shekullore. Duke i kthyer shqiptarët ortodoks në Maqedonas, ata të besimit islam në Turq, si dhe shkuar në aslarë kësa që ndërojnë edhe emrat e mbiremrat, mbiremrave të qështojnë përbashtjesat e pyre fankeqe Ouski. Populli shqiptarë më kujunizua asë njëherë dhe nga bitë dhe bijat më të mirë, formojnë ushtrinë qëllimtare kompare e cila në vitin 2001 filloj edhe luftën për shkërim dhe bashkim kompare e cila fatkesisht përfundoj me marrëveshjen fankeqe të orit që të regoj se ishte vetëm një farës për shqiptarët, autokton në trojët e tyra shtë të gjusë orë. Dhe pastaj, filluan burgosë, proceset e montuara dhe vrasit e djemve me të devotshëm të UÇK-së, edhe pse me këtë marrëveshje ishin të amnistuar dhe duhet të rregulloj edhe e drejta e statusit të dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve. Të ndëruar vëllezër dhe motra, Kumanova nuk ishte rastësi, sepse çdo kombi kur i mohohen të drejtat, atëherë djem më të devotshëm nuk durojnë pa drejtësi, të rrohin armët për shërim dhe bashkim kombëtar. Ata ranë që të mos vdesin fort, u dekoruan nga thellë me titullin më të lartë, dëshmorë të kombit, ndërsa trimat e lirisë të përposur në burgjet fankeqe janë sot heronjet tanë, heronjet e gjallë të shqiptarisë. Ata u trajtuan, u vran pas dorëzimit të tyre, e heronjet e lirisë nuk e shtrajtohen në burgjet e tyre fashiste, por një që ta kenë të sigurt se nga djemë të shqipës dyshënare, armikun dhe trautarët do marrën shpimin e merituar. Për këtë të jenë të sigurë, daj, ju bëjmë thirje. Jeroni, heroni të liris. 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 UÇK, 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 UÇK. Sepse uragani i shqipeve do të jetë shumë i rrët. Armiç tanë janë pushtuesit e trojeve shqiptare që nga Çamëria, Preshevë, Shkupi, Tivari, Tregu i Ri, Vulçini dhe të gjitha troje tjera të Shqipërisë së ndarë të cilësuar që nga Kongresi i Berlinit, Londra e marrëveshjeve të tjera në vazhdim. Tradhtarë janë vetëm armiç tanë, vëllezërit tanë dhe gjithë ata që tradhtojnë djetë se çfarë i prek. Por së fundi,
Ta orë koha që padrejtësitë bëra ndaj kombit shqiptar, të korrigjohen si edhe Shqipëria dhe shqiptarët të bashkohen në një shtet të vetëm natyral. Pasi vetëm kështu do të ketë qetësi dhe paqe në rajon Ballkan dhe Evropë. Davdi vëllezërve tanë, dëshmorëve të Shqipërisë, te grizaj! Davdi! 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 Nuset Kaloshi! Davdi! Balon Kabashi! Davdi! Njësat Ndrecaj! Davdi! Gjafer Sinkiri! Davdi! Patlum Bishesela! Davdi! Purgaj Gashi! Davdi! Samit Kastrioti! Davdi! Hysen Rëshiti! Davdi! Arben Rejaj! Davdi! Davdi dëshmorve të të gjitha trojve etike! Davdi! Uqot bashkimi kontar! Rrëtë dhe shumë për bro! Tekja draltarve! Ju fërë në këpandirë! Vajzat Tiranës, Shkodrës, Gjirokastrës, Përmetit si kanë mbetur. Po për atë qjellë e për atë dhe, klumba nuk kam, sa jemi ne. E kush ju tha se kemi vdekur, gjemë të tovës shkupit kumanovës, nuk i kanë vdekur, o sa pluma kemi ne. O për atë qërë e për këtë dhe, nuk jemi pluma, sa jemi ne. Tero, tero, tero! O për këtë dhe, nuk për nuk për sa jemi Me emër të nënave dhe të grave, qëtare fjallë një kalëm për Dana Alitemo. Me emër të nënave shqiptare në gjithë botën ju bëjë thirjen, ku je oj Evropë, si mbyllë sytë, marë nuk ke frikë Zotin e në zemër të Evropës derë dhe gjaku rruke i shqiptarit? Ngritu Evropë, ngritu, hapi sytë, vritën shqiptarët në Shqipërinë naturale e ju ende i thoni kumanovës Maqedoninë. Zonja e nderuar Angela Merkel, bi e Gjermanisë, ngritë gishtin lartë, tregoja vendin Maqedonisë, ashtu oj e nderuar si ja tregove Serbisë. Rovë Shqipëria naturale, rovë kombi jonë shqiptarë, Rofshin mi që tanë, lavdi gjithë dëshmonit të kombi tonë shqiptarë, lavdi! Lavdi! Poeti i madhi shqiptaris, Arben Duka, ka bërë një poezi që ja drejton në Macedonasve, Jan Kulovskos dhe Gruevski, duke patur parasysh në gjarit e fundit. Dhe atë cila është poezia e ti. Për bashkimin tonë, bëhe, flet me tone, dhe të quditërisht nuk të gjonë se qëtot një qelbësirë Macedone. Duket se në provë nga vëtrimërin, një kombi pa emër, një shtetë fundërin. Hapu dhe të futesh, gremisu në hona, kur të përcënon një qelbësirë Macedone. Luft me askënd, unë nuk do të doja, po të saj të lire, i të mbyllë goja. Duhet në Maqedoni një ore më parë, duhet të bashkohet faktori shqiptar. Duhet të bashkohet një ore më parë, se do në fes qelbësira kur je i përqarë. Kur je i përqarë, koha ka provuar dhe nga një qelbësirë je i kërcënuar. Më shumë se jogani ata ishtë në këmbën. Ndaj nuk po që kesh, të tregonin dhëmbët. 10 milion Ballkan jetojnë. Dhe së është his problem, ata ti rapshojnë. Nuk them, të rëmbejmë armët në përduar, por sot i gjithë kombi është i provokuar. Ajo së është në shkupe vetë një këmbor, vënd ku fundërirat ndjenë superior. Shkupi, për shumë kohë, kështu nuk mbjeton. Me gjuhën e forcës,
fundin e vet lajmëron. Nuk ka asnjë shans për të mbijetuar, se është siç e dini të gjithë, një shtet i sajuar. Ajo është një ish pa gjuhë e pa zemër. Dhe zoket më kohë që të gjej asemër. Dhe tashmë fjalën ja kalojmë një prej organizatorëve kryesorë të këtij manifestimi protest, zotit Janus Veliu. Nderuara motra dhe vëllezër, kam respekt e veçantë që të përshëndes nga zemra në emër të Këshillit Organizativ Shqiptarët e Bashkuar në Minë. Sot jemi të bashkuar sikur me parë për të dhënë një grush të rënd kundër qeverisë së regjimit fashist të Maqedonisë. Ngjarjet e datës 19 maj të vitit 2015 ngritën në kënd të gjithë shqiptarët, ngritën vetë shqiptare që të protestojnë në mënyrë pasore kudo në botë. Aja që ndodhi në Kumanovë, ditë me parë në lagjën e primave, ishte e të meshme ndaj popullit shqiptarë. Herët në mëngjes, policia dhe ushtria maqedonase, si hiena, ju vërsulli në mënyrën mashtrizore, tinzare, barbare, duke rrahur, maltretuar dhe vrarë shqiptarë të pafajshës, kram, kreqe, traha, dhe të mi, si që beri Miloševiqin në regjimin e ti në Kosovë. Duna, barbare maqedonase kundër shqiptarëve në Kumanov mori 10 viktima, shumë të vragosur, ka arrestuar shtëpi të dëmtuara, të djegura, të shkatruara mbi 60 shtëpi, si në luftën e Vukovarit të Kroacisë. Krejt kjo u shfaq nga regjimi kriminal i qeverisë Gruevski dhe bandat e tij kriminale. Krejt kjo kështu dhunës së shkatruar të Gruevski, shqiptarët nuk i qëndruan duar kryqë. Primat shqiptarë jenë me të mijet e kombit të qëndruar mbi 36 orë duke ju përgjigjur punëve si me dhunë dhe i bondave fashiste maqedonase. Kështu rranë dëshmorë të kombit vitë me të mijet të shqipës. Kumanova u lanë nga lukëlarë pratë dhe gjokë të lirisë. Gjithë kërë mungesë të lirisë në demokraci të rajshme si në maqedoninë e kryesit është e dekë. Si rrëdoj kësaj dhe këti libriti bulgarë, protestojmë dhe kundështojmë në mënyrë në natin e tonë. Menduam që marveshja e ohrit në 2001-ës dha fund mos marveshjeve shqiptarë maqedonase. Për kundër marveshjes si përfundimi luftës në Maqedoni nuk u arrit paqja e premtuar, pasi ajo nuk u zbatua për shqiptarët as 25%. Me ketë, shqiptarët në Maqedoni u zhgënyen edhe me shumë, ku dhe konflikti vazhdoj dhe vazhdojnë me viktima gjithherë me të shqiptarët. Unë blëllëm këtu që të themi njaftë terrorit dhe shqiptarëve të Maqedonisë, se janë autoktonë në ilirinë e tyre të lashtë tani e quajtur Maqedoninë. Ne vazhdim do të paraqesim kërkesa tona të protestës të përmbledhura në një deklaratë drejtuar institucioneve ndërkombëtare. Me një, forma juridike kushtetuese për ndryshimin e konceptit të shtetit në Republikën e Maqedonisë, e cila duhet të quhet shteti i qytetarëve të saj si formë kalimtare drejt bashkimit kombëtar. Në dy, që popullit shqiptar të jetë bashkë i suverenitetit dhe institucioneve shtetërore së bashku me popullin maqedonas. Në tre, që Maqedonia të jetë shtet dy gjuhësor, do me thonë që gjuha shqipe të jetë gjuhë zyrtare në të gjitha nivele shtetërore. Si në përdorimin e saj gjusur, ashtu dhe në shkrimit të saj. Nën katë, simbolet këmëtare, lamuri, stema, hymni, të jenë simbolet shtetërore në mënyrë të barabartë në simbolet këmëtare maqedonase. Nën pesë, të bëhet darja e drejtë dhe proporcionale e buxhetit sipas banorëve të shtetit. Nën gjashtë, të bëhet darja e re territoriale e Maqedonisë. Nën shtatë, postet, funksionet shtetërore, kryesore, presidenti, kryeministri dhe kryetari parlamentit të bëhen si pas parimit të rotacionit. Dhe fundit si në nëtet, të bëhen një jetim dërkomtar me transparent për gjarët në Kumanovë. Këto kërkesa tona janë garanci e sigurisë dhe faqes në këtë vend dhe në rajonë. Të gjitha këto kërkesa politike duhet të bështeten edhe nga Prishtina dhe Tirana zyrtare, si dhe garanti tyre të jetë faktorin dërkomtar për implementimin e tyre. Tani ju bëj një ftesë të gjithë protestuesve së bashku. Poshtë regjimi të Kryeuskit. Poshtë terrorit ndaj shqiptarëve. Poshtë politikës fashiste ndaj shqiptarëve në Maqedoni.
dhe lavdi dëshmorëve të Kumanovës. Lavdi! Lavdi! Ju falënderoj. Bosh për Tatarë! Bosh për Tatarë! Bosh për Tatarë! Oj, bosh, oj, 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 na me dinje, do se jamo, i mërkuar, ka shqitën dhe sembra, ku se ka përkuar, oj, bosh, internationale Gemeinschaft sind. Erstens, der Verfassungs- und Rechtsform des mazedonischen Staates sollte so konzipiert sein und werden, dass die Albaner in Übergangsphase in Richtung nationale Wiedervereinigung geführt. Zweitens, das albanische Volk zusammen mit mazedonischem Volk als Träger der Souveränität und der staatlichen Institutionen gleichgestellt wird. Drittens, Mazedonien ist ein zweisprachiges Land. Das bedeutet, dass die albanische Sprache auf allen Ebenen des Staates als Amtssprache mündlich, auch schriftlich angewendet soll. Viertens, albanische Nationalsymbole, Flagge, Hymne und Wappen sollten als Staatssymbole anerkannt werden und gleichgestellt zu den mazedonischen Nationalsymbolen. Fünftens, Verteilung der Staatshaushalt sollte faire und verhältnismäßig verteilt werden. Sechstens, eine territoriale Teilung des Landes muss neu definiert werden. Siebtens, Führungspositionen Präsident, Premierminister und Parlamentspräsident sollten nach Rotationsprinz gewählt werden. Dies sind unsere Forderungsgarantien für Sicherheit und Frieden in diesem Land und in der Region. Die Umsetzung aller dieser politischen Forderungen sollten auch Pristina und Tirana offiziell unterstützt werden, sowie der Garant der internationale Faktor bei der Umsetzung sein. Achtens, Durchführung und transparente internationale Untersuchung der Ereignisse in Kumanova. Fjala për vatanë, jo veç turkut ati tjetrit, por në një plumë kush ja jep dhe mbretit, ka më shkundu në gjenetit. Kjo është dhënje e mërë Prizrenit. Të ndërruar vëzër dhe motra, tani po ja po fundit që të sportesis i sotme, unë do të isha një thonë që të ndodhë të fjallë. Të jeni të bindur, se rratarë, pambarësisht kush janë ata, armiku posë po, vëmë të rraltarët gjithë ata po, dashë zotë e dalë në dritë, edhe ata dhe të marrë një dënimi dhe merituar. Mos të ngutemi ti caktojnë të rraltarët për para. Shtoti Macedoni Shushero! Shtoti Macedoni Shushero! Shtoti Macedoni Shushero! Po shteti Macedon! Po shteti kriminal Macedon! Po shteti Shumurka! Po shgruefti! Rumë Shqipria ja i gerë! Rumë Shqipria naturale! Rumë Shqipria!
shtetit artificial! Po shteti Macedon artificial! Po shteti Macedon! Gruevski dhe Zaevski janë të njëjtit, prandaj mos të mashtroni, sepse ata nuk e hajnë njëri tjetrin. Shqiptarët gjithë së bashku kundër terroristëve, kundër shtetit terrorist Macedon. Për momentin do më thënë të protest të mbyllur dhe sigurisht në shqiptare do jemi gjithëm në këmë në nga kërkohen kur bëhet fjallë për interesat tona kontale kur nacionohen të drejtët kur nacionohen të drejtët tona kur cënohen digniteti jo kontale kur cënohen motrat dhe vlejzën tonë kur mohen në të rëjë shqiptare si në kumanohen, në preshe, me tri, juqin, kur janohen, pa të shavari dhe kudo ne do të jemi plasëm gjithë mund të zë. Ok, ju falem dhe.